Në takimin ton me profesionisten, me nutricionisten Hyrida Basha, këtëherë do të flasim për një temë dhe një problematik që duket se nuk i shpëton askush. Do të flasim për konstipacionin, cilat janë shkaktarët dhe si ta trajtojmë atë, cilat janë ushqimet të cilat na lehtësojnë na vinë ndihmë. Mirë se vjen Hyrida. Mirë se të gjej Bruna, ty dhe gjithë publikut që na ndjek. Konstipacioni është një ndër ankesat më të mëdha që njerëzit bëjnë. Edhe kjo është kthyer gati në një shqetësim sepse e dim shumë mirë që në momentin që kemi probleme me jashtëqitjen, do të kemi probleme edhe me pjesën tjetër të shëndetit ton. Duket ndonjëherë sikur është një element fare i parëndësishëm, por që në fakt është goxha i rëndësishëm dhe lidhet me të gjitha problematikat shëndetësore aty edhe me sistemin ton nervor. Sepse kemi thënë gjithmonë që një disbalans që ndodh në nivel intestinal do të na ndikojë edhe në sistemin ton nervor. Kështu që për ta shpjeguar se ndoshta shumica e audiencës fjalën konstipacion nuk e njeh, është ajo që në gjuhën popullore ne quajmë kapsllëk apo vështirësia për të jashtëqitur apo aftësia për të zbrazur ose boshatisur zorrën nga mbetjet e thata të cilat normalisht duhet të dalin nëpërmjet rektumit. Kështu që një temë kjo që vërtet duhet dhënë në rëndësi, por nga ana tjetër dhe të shpjegojmë se pse ndodh, a është vetëm stili jetesës që ndikon në të dhe si mund ta zgjidhim në fund fare. Ne marrim me radhë dhe tregojmë se cilët janë disa nga shkaktarët. Ushqimi padyshim që nuk është i vetmi. Pa diskutim që nuk është i vetmi, por që ka rolin kyç si për faktor, nga ana tjetër edhe për zgjidhje. Që do të thotë, nëse ne kemi një ushqyerje e cila është pasasit e larta të ujit, e cila nuk përmban fibra, nuk përmban probiotik, nuk përmban prebiotik, sigurisht do të na çonte në një problem shëndetësor. Ama ekzistojnë sëmundje të tjera të tipit autoimune, sikundër është tiroidia, probleme të cilat lidhen me sistemin kardiovaskular dhe individi detyrohet të marrë probleme, më fal, medikamente të caktuara. Nga ana tjetër është anemia, që është një ndër sëmundjet gjakut e cila na detyron të marrim hekur për hir të ferritinemisë së ulët në gjak. Pra janë disa arsye dhe faktorë që nuk lidhen vetëm me ushqyerjen. Por si nga ana tjetër ka edhe probleme që lidhen me mënyrën se si zorra është ndërtuar, me këndin e saj, me gjatësinë e saj, me aftësinë për të lëvizur, me ato vilet dhe mikrovilet të cilat ndoshta nuk e kanë aftësinë për të lëvizur shpejt. Dhe për këtë arsye ne gjithmonë i referohemi ushqimeve si zgjidhja më e mirë, patjetër dhe medikamenteve në rastet ekstreme. Gjithsesi, ka individë të cilët vuajnë nga sindromi i zorrës irrituar, që patjetër lidhet edhe me mungesën e ushqyerjes, por edhe me problematika që unë i përmenda pak më parë, siç janë sëmundjet autoimune. Kështu që ajo çfarë duhet bërë është si fillim gjetja e shkakut. Edhe në momentin që ne gjejmë shkakun, ne kemi shumë herë më të thjeshtë dhe për ta zgjidhur problemin. Qartë edhe për ta trajtuar siç duhet. Patjetër. Hyrida, sigurisht që ky nuk është një problem vetëm i të rriturve, por edhe tek fëmijët haset. Patjetër. Çfarë arsyesh, cilët janë shkaktarët në grup moshat e vogla? Ka shumë nëna që mankohen në fakt se bebi i tyre është duke ushqyer me gjithë dhe përsëri jashtëqitja është problematike. Kjo ka disa arsye. Patjetër pas vizitës me pediatrin që është shumë e rëndësishme, duhet gjetur arsyeja, por gjithsesi disa prej arsyeve është edhe ndonjëherë sindromi i zorrës së shkurtër. Ka fëmijë të cilët gjatësinë e zorrës nuk e kanë të përshtatshme dhe kjo patjetër nuk e bën dot procesin deri në fund. Ka bebe të cilat kanë përsëri një zorrë të dembelosur, që do të thotë lëvizja ose ajo, le të themi, tamam lëvizja peristaltika e zorrës nuk është e përshtatshme për të kryer një jashtëqitje të plotë. Ndonjëherë qumshti i nënës ndikon në, domethënë trashësia e tij, volumi i tij në yndyrna, mund të ndikojë në pengesën që fëmia të jashtëqis në rregull. Por ka edhe arsye të tjera si nxitimi i nënave për të dhënë ushqimin solid shpejt. Ka nëna që sapo fëmia bën 4 muajsh ka tendencë që të fillojnë ushqimin në mënyrë të parakoshme dhe kjo patjetër ndikon në çekuilibrimin edhe funksionin që zorra vet ka. Pastaj nëse kalojmë në moshat mbi 6 muaj, kur vërtet kemi filluar ushqimin solid, është kombinimi i gabuar që bëjmë. Ne kemi thënë gjithmonë që në momentin që ushqimi solid fillon, duhet të fillojmë me testin e provës. Pra ti nuk mund të konsumosh, mund t'i japësh bebes në të njëjtën kohë dhe bananën edhe dardhën, ndërkohë që ti duhet t'ja kesh provuar një herë veçmas për të paktën 4-5 ditë në forma të ndryshme të gatuarit, që trupi dhe truri i bebit të perceptojë hyrjen e re, sepse logjikisht deri 6 muaj është prezantuar vetëm me qumshtin dhe pa diskutim që shihet e reja nuk i njeh. Kështu që kombinimet e gabuara dhe të përshpejtuara të parakoshme, pa diskutim do të na sillin problematika të tjera. Pastaj në moshë të rritur ka
përsëri probleme. Pas vitit parë të jetës dhe deri në moshën 5 vjeçare, vazhdimisht e dëgjoj tek nënat këtë shqetësim. Po, sepse në fakt në këtë moshë ne vendosim hekurin si suplement. Po. Në këtë moshë dhe patjetër e dim që hekuri ka aftësinë të krijojë probleme me jashtëshitjen, duke dhënë ngjyrë të errët asaj, por duke bërë dhe të vështirë si proces. Po patjetër pastaj konsumi i pakët i ujit. Ne zakonisht fëmijët i neglizhojmë për t'i dhënë ujë, por në fakt ata duhet konsumojnë ujë po njësoj si ne. Dhe patjetër që mungesa e sasisë suprave, ujit, frutave janë patjetër një pengesë dhe një arsye që fëmia të ketë probleme me jashtëshitjen. Pastaj në një moshë më të rritur kur dhe ata ndërgjegjësohen, dëgjojnë, fatmirësisht sot në kopshte dhe në shkolla ka lëndë edukuese lidhur me mirëushqyerjen, patjetër që dhe ata fillojnë ndërgjegjësohen. Por nuk është e thënë që ne të pim vetëm ujë që të kemi hidratim në organizëm. Supa është një element shumë i rëndësishëm dhe fatmirësisht në Nerancën e arrim të gjejmë edhe të gatshme produkte si supa e fshatit, rustika e tjera me radhë apo kombinimi i bishtajeve të cilat përposh se na japin lëngjet nëpërmjet gatimit, por na japin edhe fibrat e rëndësishme. Po, ato janë thuajse gati mjafton të shtosh ujin kripën, erza nëse ke dëshirë, ti zgjesh edhe janë gati për të shijuar. Kështu që marrja e fibrave të tretshme që e përmendëm dhe në temat e mëparshme janë po kaq të rëndësishme jo vetëm për menaxhimin e problemit që folëm, por edhe për jashtëshitjen, le të themi. E rëndësishme si fillim është të evidentohet problemi dhe shkaku që e sjell. Dhe më pas trajtimi. Pa diskutim, ne kemi folur shpesh për glutenin, që është ajo proteina e cila ndodhet në dritha. Individet që kanë probleme me intolerancën, djeshmërin apo alergjin dhe glutenit, kanë dhe probleme me jashtëshitjen, që ndonjëherë mund tjetë një diarre shpesht, por nga nga tjetër mund tjetë edhe një konstipacion i shpesht, ose munges e jashtëshitjes ose aftësis organizmit për të jashtëshitur mbeturinat. Kështu që duhet pa tjetër diagnostikuar dhe pa tjetër që bëhet vizitat e gastroenterologu nëpërmjet sondave, nëpërmjet kolonoskopisë, fibrokolonoskopisë apo të tjera ekzaminimeve që ndikojnë. Por sikundër mund të jetë edhe prania e disa baktereve të tjera apo prania e këtyre medikamenteve që un fola më sipër. Kryesisht individët që përdorin beta bllokuesit apo diuretikët kanë vështirësi në jashtëshitje. Duke përdorur diuretik ne kemi aftësinë të urinojmë shpesh dhe të humbasim lëngje nga organizmi dhe si të tillë nuk arrim dot të krijojmë masën e plotësuar, po, për të që quajmë feçë të formuar. Në momentin që nuk arrim dot të bëjmë këtë lloj formimi, sigurisht që organizmi nuk e ka aftësinë ta jashtëshisë, por pasaj mund të kemi probleme të tipit hemoroide që ose mund të ekzistojnë ose mund të krijohen nga jashtëshitja e sforcuar. Sepse pa diskutim diçka e sforcuar mund të ndikojë në enët periferike të gjakut që ekzistojnë dhe patjetër mikroqarkullimi i gjakut në këtë rast duhet vlerësuar. Kështu që patjetër duan pirësit janë një kategori vulnerabël që do të thotë vuajnë her pas here nga konstipacioni. Individët që ushqehen me produkte të procesuara apo me produkte të shpejta, pra ato që ne quajmë fast food. Përsëri kanë mungesë ose po themi probleme të jashtëshitjes sepse i dedikojnë pikërisht marrjes ose më të themi mos marrjes së elementëve të caktuar, apo minerale siç është zinku, seleni, fosfori, magnezi, janë elementë të cilët ndihmojnë lëvizshmërinë e zorrës. Kaliumi, që ndodhet tek banania për shembull, ka ndihmon shumë për lëvizjen e zorrës. Kështu që të gjithë këto elementë së bashku, duke përfshirë dhe elementët vajor të rëndësishëm për organizmin ton, do të na bëni një ndihmës. Dhe prandaj sot kemi prezantuar një gamë të vogël nga gjithë e madhja që mund të ketë në ranci. Po le të ndalemi tek ato që ti ke përsëritur, që ta kuptojmë më mirë funksionin që ato kanë veçanërisht për këtë problematikë. Siç e themi vazhdimisht, asnjë ushqim nuk është i vlefshëm vetëm për një situatë apo problem të caktuar, por ka një ndikim pak më të madh le të themi në një të tjerët. Do ta nisja me vajin e ullirit, shpesh e kemi dëgjuar edhe tek nënat tona, tek gjyshet, gati u bë traditë kjo që personat që vuajnë nga konstipacioni ose kryesisht nënat shtatzan që e kanë problematik jashtëshitjen, u këshillohet të konsumojnë vajin e ullirit. Jo domosdoshmërisht mund ta konsumojmë ashtu krudo siç zakonisht na japin me zor, por mund të siç këshilla e gjysheve, profesionistja në këtë rast thotë që ta konsumoni, ta përdorni, por në receta, në sallatë, në format të tjera, pra nuk është domosdoshmëri konsumi ashtu krudo dhe esëll, që zakonisht kemi dëgjuar, patjetër që ka një ndihmëse, pa diskutim, por që ndonjëherë bëhet disi e pa shijueshme ose e pa dëshirueshme në atë formë. Kështu që vaji i ullirit, përveç se përmban sasi të larta të omega-3-shi që do na ndihmonte për problematikat e tjera shëndetësore, është një lubrifikues, le të themi, dhe një pasuri mineralesh dhe antioksidantësh që ndihmojnë zorrën jo vetëm të jashtëshisë, por dhe të pastrohet, sepse ne mund të kryejmë një proces të jashtëshitjes, por
të paplot, që do të thotë, ende individi ka nevojën të ndjerë jashtë organizmit produkt, element të padëshirueshëm. Dhe për këtë arsye ne quajmë jashtëtitje jo të plotë dhe konsiderohet si një lloj konstipacioni kapslloku. Shumë shpesh kemi dëgjuar që jashtëqit rregullisht por nuk ndihem e shkarkuar. Prezantojnë e manifestojnë edhe një fryrje të barkut. Her pas here po, të fryrë që patjetër fryrja e barkut lidhet edhe me probleme të tjera që ndoshta janë dëmtimi i zorrës, pra që mund të jenë këto muret e zorrës të dëmtuara, vilet e dëmtuara. Mund të kemi porta të hapura për element jo të përshtatshëm në organizëm dhe në qarkullimin e gjakut, dhe patjetër që bëhet vështirësi. Mund të jetë patjetër një po themi fillimi ndonjë celiakie apo ndonjë problemi tjetër që lidhet me sindromin e zorrës irrituar, mungesën e probiotikëve ose sasinë tepër të tyre, pra të këtyre të mikroflorës intestinale. Pra, një çrregullim të numrit të tyre. Për këtë arsye shpesh ne sugjerojmë përdorimin e probiotikëve në formën e ushqimit, por edhe të suplementeve, rikujtoj këtu Imunosanin që në Ranci ka në të gjitha marketet organike, që është një ndër kolonik bakteriale më të rëndësishme që duhen. E kemi folur shumë herë edhe të dashur ta rikujtoni. Kurse sot kam përmes produktit. Kam thënë megjithatë Imunosanin mund ta marrim në çdo moment. Lehtësisht në çdo dyqan. Në çdo moment edhe madje bëhet me dy cikle, se më përdoret 3 muaj, që ndrojmë 2 muaj, vendoset përsëri në regjimin ton për 3 muaj dhe referencat janë goxha pozitive edhe nga individët që e kanë sugjeruar, por edhe nga marketet që thonë na tërhiqet shumë Imunosan, sepse patjetër që është një element shumë i rëndësishëm për regjimin ushqimor. Duke qenë që sepse zakonisht themi po suplementet a lejohen, duke qenë që ne jo gjithmonë jemi të vëmendshëm ose të kujdesshëm apo të kemi kohën e duhur për të marrë produktet e rëndësishme, ndonjëherë suplementet si rasti i Imunosanit janë zgjidhje dhe pa diskutim nuk ka asnjë gjë të gabuar në këtë mes. Por për ata që janë më shumë të vëmendshëm, do të kishim sugjeruar produkte të tipit të pasurit me fibra. Çfarë do thotë? Gjithmonë ne kemi klishe kumbullën e thatë. Kumbulla e thatë, nëse ne arrim të përdorim gati 100 gram, që do thotë gati rreth 10 kokra kumbulla në ditë, do të përfitonim sasitë e larta të sorbitolit edhe të fenoleve, që sorbitoli është një ndër elementët kyç i cili ndihmon lëvizjen e zorrës. Pra, dhe nga ana tjetër dhe përshkrueshmërinë dhe të gjitha përthithjen e disa elementeve të rëndësishëm në organizëm. Duke qenë që ka atë ngjyrë, patjetër përmban fenole dhe antioksidantë të fuqishëm që njëkohësisht largon dhe radikalet e lira. Por nga ana tjetër përmban sasi të larta të fibrave dhe madje është konsideruar si një probiotik natyral shumë i rëndësishëm. Nëse kombinohet me kosin apo me kefirin apo me qumshtin, qoftë edhe lëngje vegetale, do të na krijonte një lloj smoothie probiotik. Shpesh në regjimet e mia un kumbullën e that e përfshin në një lloj recete që e kam quajtur kosi probiotik ose receta probiotike, sepse përmban kumbullën e that, përmban farat e lirit që përsëri janë një element shumë i mirë sepse përmbajnë dhe sterole, por nga ana tjetër fibrat në sasi shumë të larta, dhe kosin ose përgjithsisht kam preferuar kefirin, të them të drejtën, por që gjithsesi edhe kosi është një element shumë i pasur me laktobacile. Unë të falenderoj shumë që këtë recetë tënden, që është pjesë e regjimit tënd ushqimor, e ndan edhe me ne, se vazhdimisht profesionistë të caktuar dhe receta i mbajnë sekret, janë pjesë e profesionit të tyre, sigurisht që prej këtyre përgatitjeve të veçanta dhe të shëndetshme që ato realizojnë, marrin dhe përfitimet e tyre financiare. Kështu që e vlerësoj shumë dhe të falenderoj shumë që pa kursim çdo javë na sjell edhe receta të tilla. Sigurisht nëse këtij kosi i vendosim dhe një element stinor, në rastin ton luleshtrydhen apo nëse i vendosim pa kivi, përsëri kemi rritur sasinë e fibrave dhe nuk bëjmë gabim. Duhet të kemi kujdes në të kuptuarit të gjërave. Zakonisht mendojmë po i hodha pak banane, po i hodha pak të shëm kalorit. Trupi nuk furnizohet si një makinë me benzinë. Pra, vërtet ne marrim energji nëpërmjet ushqimeve, por nuk e konsumojmë si një makinë, që do të thotë ti më shumë ke nevojë të kuptosh çfarë je duke marr se sa je duke marr. Që do të thotë ti mund të marrësh një produkt që ka fare pa kalori, por që nuk përmban asnjë lloj nutrienti. Ndërkohë që ti mund të marrësh një produkt që ka vërtet një sasi të lartë të kalorive, por që furnizohesh me shumë mikroelement, të cilët bëjnë menaxhim vetë kalorive të produkteve të tjera. Kështu që ajo çfarë dua të vë theksin është kujdes me fokusimin e aplikacioneve për llogaritjet, fiksimin mbi kaloritë e tjera me radhë. Ne vërtet themi duhet të ruajmë një kalorazh mesatar, por kjo nuk do të thotë që të bëhemi obsesiv. E drejtë, po padashur u bëm të gjithë si profesionist duke numëruar kaloritë që kemi që në një racion, në një porcion, në një kombinim që bëjmë, edhe është gabim. Është gabim. Është gabim sepse për këtë arsye janë profesionistët të cilët këshillojnë dhe tregojnë sasitë e duhura dhe mënyrën se si. E them këtë sepse gjithmonë më referohen Hyrida sa kalori ka. Ndërkohë që askush nuk pyet
sa vitamina po marr këtu? Dhe sa vlera dhe çfarë vlera është ka ky vakti? Edhe është bërë gati një lloj obsesioni ose një lloj trendi hipokaloria. Domethënë janë ajo çfarë është e rëndësishme është komunikimi i trurit me zorrën. Nëse truri dhe zorra janë miq të mirë, kalorit hidhi poshtë. Që do thotë nuk po pretendojmë tani që një femër të marrë 3000 kalori nëse bën jetë sedentare, por dhe nuk arrin dot i marrë dhe nëse, ama është e rëndësishme të kuptoj çfarë po çfarë benefiti po merr nga kjo nga ky ushqim që po konsumon. Benefite domosdo do të marrin nëse konsumojmë bishtajat. Bishtajat se që shoh që janë disa të vendosura në trye. Bishtajat un kur nuk harroj ti përmend në cilën do lloj teme sepse e kemi thënë gjithmonë, përveç se janë shumë të thjeshta në përdorim, janë të kombinueshme kudo, kanë një gamë të gjerë të familjes së tyre, nuk përfshihen vetëm thjerzat, vetëm fasulet, por që kanë një gamë shumë të gjerë, për cilin do që ka shije specifike, përsëri ka një produkt e gjën të preferuar. E gjithë të preferuarën dhe nga ana tjetër kanë fibrat ato për cilat ne kemi nevojë. Thjerzat beluga i kemi përmendur në dy temat më parë që ishin ato thjerzat cilin kishin sasin më të larta të fibrave dhe nga ana tjetër na furnizonin me vitaminën B. Po sa e rëndësishme është vitamina B në lëvizjen e zorrës, pa diskutim që është shumë. Dhe për këtë arsye është ajo që i lidhe me asaj që thashë, është shumë e rëndësishme të kuptojmë çfarë marrim. Nëse ne i referohemi një produkti që përmban karbohidratin, që përmban proteina, që përmban edhe yndyrnat esenciale, nuk është fare gabim nëse zgjedhim cilësinë e dur. Dhe për këtë gjithmonë më shumë referohen erancin për vetëm në arsye sepse ka një përkushtim në mënyrën se si zgjedhin produktin, se si e ruajnë, se si e marketojnë, se si gjithçka. Para pak ditësh ata kanë bërë një panair dhe ishte një surprizë shumë e madhe për mua në kuptimin mënyra se si njerëzit aty ishin të angazhuar që çdo gjë të dilte e kuruar. Nuk e them këtë as për të bërë atë marketingun që zakonisht një kompani ka nevojë sepse ata e kanë krijuar tashmë emrin e tyre, por që dua të them, nëse shkojmë në Neranxhi, është e sigurt që cilësinë e kemi gjetur. Dhe për këtë arsye vazhdoj gjithmonë të kem një bashkëpunim të tillë dhe patjetër ti abinoj këto edhe në regjimet e personalizuar të individëve, kudo që ata shkruajnë apo kudo që më pyesin apo kudo që referohen. Kështu që përpos kësaj ne kemi edhe ato që ne quajmë frutat e tharra, ne përmendëm kumullat, po fisht janë ato që zakonisht njihen si probiotik të tillë dhe patjetër që fiku është një probiotik i tillë, është një produkt i sigurt edhe për persona diabetik, si gjithmonë me idenë që është shumë i ëmbël. Jo, absolutisht, duke pasur një frut si fiku, kumbulla, hurmat e arabisë të tjera me radhë, nëse ka një produkt dhe fibrat edhe fruktozën, nuk është problem, sepse fibrat kanë aftësinë të ulin sasinë e sheqerit në gjak dhe nga ana tjetër këto produkte pavarësisht se janë të ëmbla kanë indeks glicemik të ulët. Kështu që është një produkt i sigurt edhe për persona diabetik. Hyrida, faleminderit shumë edhe këtë herë për gjithë informacionin. Besoj se kemi ndihmuar shumë nga ata që na ndjekin se si me disa rregullime të thjeshta e të vogla fare, organizmi juaj do t'ju falenderoj, do të gjeni mënyrën më të mirë se si të bëni shok trurin me zorrët. Faleminderit që qëndruat edhe sot në shoqërinë tonë. Vazhdim të mrekullueshëm të ditës. Miropafshim. Faleminderit.